Alban dhe Beatrix Ramosaj njihen për raportet e tyre të shkëlqyra si vëlla e motër. Dyshja është gjithmonë pranë njëri tjetrit në çdo moment të rëndësishëm. Albani është vllai që do të dëshironte çdo motër. Në postimin e fundit të Beatrix, për qafimin e tyre, u komentua shumë. Ata dukeshin shumë të lumtur në krahët e njëri tjetrit.